Atë që bëhet mbrapa kulisave, jo. Të tjerat duke me shnet mirë. Atosnano i thot jo kthimit tek politika e kulisave, për Ora News deklaron se nuk është rrequr asnjë nga politika, thekson se ka mbështetje nga shqiptarët. Ali Ahmeti kritikon presidentin Ivanov për kthimin e marrëveshjes së emrit. Për Ora News shpreh do të zbatohet gjithashtu edhe ligji i përdorimit të gjuhës shqipe në Maqedoni. Ministri Fatmir Xhafaj premton një Shqipëri pa kanabis, son opozitën të mos bashkëpunojë dhe të tërhiqet nga hedhja e paltës. Prokuroria kërkon sërish shtyrinë e hetimeve përsa Emirateri dërgohen 3 letër porosi drejt Italisë, kërkohet verifikimi i takimeve të ish-ministrit. Belgjika e mbyll me fitore botërore në Rusi 2018, thyen Anglinë me rezultatin 2-0 duke marrë vendin e 3 në botë. Shikues të nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të vjoj menjëherë me zhvillimet kryesore. Ish kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste Fatosnano vazhdon të mbetet aktiv në mënyrën e tij në politikën shqiptare. Për Ora News ai shprehet se nuk do të bëhet sërish pjesë e asaj që e quan politika e kulisave, por thekson se gëzon mbështetjen dhe simpatinë e njerëzve. Në një formë që nuk reflekton shumë peshën e viteve dhe pa harruar zakonet e vjetra, Fatosnano zbriti nga makina që e drejtonte vetë dhe mori pjesë në përkujtimoren e luftëtarëve të UÇK-s, të organizuar nga kryetari i BDI-s Ali Ahmeti në Durrës. Pasi përfundoi shkrepjet me njerëzit që duket se kërkojnë gjithmonë një fotografi me të, Ora News e pyeti nëse mund të rikthehet ndonjëherë sërish në politikë. Nano tha se këto aktivitete janë dëshmi që ai nuk e ka lënë asnjëherë politikën, por vetëm kaq, sepse siguroi se politikës aktive të kulisave të Tiranës nuk do t'i rikthehet. Folur shumë për rikthimet mundshme politik, për një përmirësim të raporteve me kryeministrin, t'i lëm thashë themet, na jepni dot një përgjigje si është e vërteta. Përgjigjet janë këtu në mes njerëzve. Si kuptoni? Simpatik në radhët e njerëzve? Se nuk e dini ju? Jo, nuk e di, po ju pyes ju. Ja, kam gjysmore që bëj selfie. Rikthimi mundshëm politik. Unë s'jam larguar nga politika dhe kjo është një pjesë e vëmendërisë time. Po në politikën aktive? Në atë që bëhet mbrapa kulisave, jo. Të tjerat duke me shnet mirë. Ish kryeministri Fatosnano aktualisht jep kontributin e tij edhe pranë një firme lobimi politik të quajtur Alber & Geiger, duke përvajsuar interesat e klientëve në nivelet më të larta të leadershipit të Bashkimit Evropian. Ndërkaq që në një prononcim për Ora News, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Partisë Shqiptare në Maqedoni Ali Ahmeti ka njoftuar se po punohet në fakt për një strategji me qëllim që të miratohet përfundimisht ligji për gjuhën shqipe, por edhe marrëveshja e emrit me Greqinë, të cilat janë refuzuar të dyja nga presidenti Ivanov. Ftesën e NATO-s për Maqedoninë ndërkaq, Ahmeti e konsideroi një lajm të mirë për paqen dhe stabilitetin në rajonin ballkanik. Ndjekim një pjesë të deklaratave të bëra nga Ahmeti, ndërsa në pjesën e dytë e këtij edicioni lajmesh do të ndjekim intervistën e plot. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti zbuloi një pllakë përkujtimore në këtë shtëpi modeste në Golem, e cila dikur ka shërbyer si bazë strehimi për komandantët më të lartë të UÇK-s. Në fjalën e mbajtur përpara të pranishmëve, Ahmeti vlerësoi kontributin e Shqipërisë në përpjekjet për realizimin e të drejtave kombëtare. Ndërkaq që i pyetur nga Ora News, kreu i BDI-s ka folur edhe për zhvillimet aktuale. Ai njoftoi se po punohet për një strategji me qëllim që të miratohet përfundimisht ligji për gjuhën shqipe, pas refuzimit të presidentit Ivanov. Jemi duke përpunuar një strategji që të ketë një epilog të suksesshëm. Edhe ligjin, edhe marrëveshjen me palën greke, po edhe ligjin mbi përdorimin e gjuhëve, do thotë që të hyjë në fuqi. Mëtej Ahmeti foli edhe për çështjen e emrit të Maqedonisë, duke u shprehur se shqiptarët kishin zënë në marrëveshje dhe se kishin përcaktuar emrat që do t'i konsideronin si të papranueshëm. Është i pranueshëm për ne kemi bërë me dije me cilën emër nuk do pajtoshëm, nëse quhej Republika Kombëtare e Maqedonisë, nëse quhej Republika Slavo-Maqedone,
Dhe ne I kemi bërë me dije për opinionin dhe për diplomacinë ndërkombëtare, po edhe për të gjitha palët. Ftesën e NATO-s për Maqedoninë, Ahmeti e cilësoi një lajm pozitiv për të gjithë rajonin. Ftesa për antarësinë që i jepet Maqedonisë për NATO është një moment historik, më them, për paqen në rajon, për paqen, stabilitetin në Republikën e Maqedonisë, për marrëdhënien ndëretnike në Republikën e Maqedonisë. Në mbyllje kreu I BDI-s ka folur edhe për integrimin evropian, duke u shprehur se shqiptarët janë renditur dhe do të vjojnë të pozicionohen gjithmonë karshi perëndimit. Ministri I Brendshëm Fatmir Xhafaj ka qenë në Vlorë për të folur për sigurinë në këtë sezon veror, por ministri nuk ka nguruar të flasë edhe për situatën e drogës referuar raportit policisë italiane. Zero kultivim gjatë këtij viti ka qenë edhe premtimi I fortë I ministrit të Brendshëm. Edhe pse kishte shkuar për të vëzhguar sigurinë dhe rendin gjatë sezonit nga Vlora, ministri I Brendshëm Fatmir Xhafaj nuk hezitonte të garantonte se viti 2018 do të ketë zero kultivim të kanabis. Ka rezultate të pakrahasueshme me vitin e kaluar, që ka qenë një vit I jashtëzakonshëm nga ky këndvështrim. Ky do të jetë viti I gati kultivimit zero të kanabisit në territorin e Vlorës. Por me që kjo deklarat vjen në një kohë kur opozita po hedh çdo ditë akuzat që pas publikimit të raportit të policisë italiane, ministri kërkoi kësaj pjesë politikës të jetë më e përgjegjshme kur hedh baltë mbi vendin. Moto që ka sot opozita shpif se çdo gjë se diçka do të mbetet, mendoj që është zgjidhja me gabuar që ka bërë, edhe në funksion dhe në mungesë të një alternative serioze dhe të besueshme, por që është dhe një dëm I jashtëzakonshëm që I bëhet imazhit të vendit, imazhit të qytetarëve dhe imazhit të vetë qytetit të Vlorës. Duke folur për masat gjatë sezonit, Xhafaj tha se për këtë nuk mjaftojnë vetëm kullat e vrojtimit, por edhe njerëz të përgatitur. Ashtu siç kundër kemi trequr vëmendjen për nevojën për të mos vënë thjesht kulla vrojtimi, po për të qenë eficiente dhe me njerëzit e përshtatshëm për të qenë vrojtuesit, se ç'kuptim ka që kemi kullën dhe s'kemi vrojtuesit. Kufitarët e Vlorës shpërndan disa fletë palosje ku synoi sensibilizimin turistëve për të vizituar Shqipërinë. Për këtë sezon turistik, policia ka angazhuar mbi 1000 efektiv në terren. Por më herët, Partia Demokratike kishte replikuar me numrin 2 të ministrisë pikërisht për këtë çështje. Zëvendës ministra e Brendshme sqaroi se Shqipëria nuk është më në hartën e kultivimit të drogës, por sipas PD-s, në Shqipëri vjen të kultivohet drogë edhe në trafikun e drogës, sipas saj janë të përfshirë edhe punonjës policie. Raporti antidrogës italiane vijon të mbajndezur debatin midis qeverisë dhe opozitës shqiptare. Nga Lezhë, zëvendës ministri e Brendshme hodhi poshtë këto akuza, pasi sipas saj Shqipëria nuk është më në hartën e kultivimit të drogës. Gjithashtu numri 2 ministrisë së Brendshme gjatë takimit me strukturat e policisë në Lezhë theksoi se rezultatet në 2018 janë shumë më të mira se në 2017. Shqipëria sigurisht nuk është më në hartën e vendeve që e kultivojnë atë. Rezultatet kanë qenë që vjet shumë të mira dhe në fakt jo vetëm që nuk jemi thjesht në mbajtjen e standardit të vitit 2017, por kemi rezultate shumë herë më të mira në krahasim me vitin paraardhës, me 2017. Por ndryshe nga Ministria e Brendshme, Partia Demokratike akuzon qeverinë Rama se po tenton t'i fshehë faktet e raportit antidrogës. Sipas demokratit Gen Strazimiri, raporti konstaton qartë se Shqipëria është vendi origjinës së shumicës së marijuanës që kanë destinacion tregjetit italiane dhe ato europiane, dhe që të përfshirë në këto grupe kriminale janë dhe punonësit e policisë. Shumica e drogave të konfiskuara, afërsisht 95%, u kapën jashtë vijës bregdetare në ujërat territoriale dhe përgjatë kufive detar. Evidentohet shtrirja e aktivitetit edhe në Evropë të grupeve shqiptare. Kjo është e vërteta, për cilin do që mjafton të kërkojë në Google vetë nga telefoni për të nxjerrë sasinë e drogës të nxjerrë nga Shqipëria përmes bravo çunave për në Itali, madje duke kaluar edhe nga Greqia dhe nga Malizi. Demokrati thekson që sipas analizës së autoriteteve italiane, tregon që sasia prej 90 ton marijuane sekuestruar nga autoritetet italiane nuk është prodhim më I vjetër se I 6 muajve më parë, ndryshe nga ajo çfarë pretendojnë autoritetet shqiptare.
Prokuroria e Krimeve të Rënda ka kërkuar zgjatjen me 3 muaj të hetimeve për ish-ministrin e Brendshëm Semir Tahirin, pritje të përgjigjeve për 3 letër porosie nisura në Itali. Burimet thonë se prokurorët do të jenë javën e ardhshme në Itali, ku do të marrin në pyetje edhe Mojsia Bilajn, në përpjekje për zbuluar pronarin dhe njerëzit me cilët ish-ministri ka udhëtuar me një jahtë në vitin 2017 nga Malizi drejt Leçës. Hetimet për ish-ministrin e Brendshëm Semir Tahiri do të zgjasin të paktën edhe 3 muaj të tjerë. Sipas vendimit që ka marrë Prokuroria e Krimeve të Rënda, afati i hetimeve në kuadër të dosjes Habilaj që përfundonte në 17 korrik do të përfundojë në muajin tetor. Prokurorët kanë argumentuar se shtyrja e afateve nevojitet në pritje të letër porosiveve nga vendet fqinje që janë nisur nga autoritetet shqiptare për të marrë informacion. Gazetarja Ora News mëson se Prokuroria ka dërguar 3 letër porosi të reja drejt Italisë, 2 në qershor dhe 1 në korrik. Brenda javës që vjen, prokurorët e dosjes do të jenë në Itali për të rimarrë në pyetje të pandehurin kryesor, ndër të cilët Mojsia Bilaj që cilësohet edhe si kapo e bandës së drogës. Nga burimet mësohet se prokurorët e dosjes kanë dyshime të forta se ish-ministri Tahiri ka shpërdoruar detyrën dhe ka kryer korrupsion në kuadër të grupit të strukturuar kriminal të drejtuar nga Mojsia Bilaj. Prokurorët mësohet se kanë zbuluar disa foto gjatë verës vitit 2017, ku ish-ministri është fokusuar teksa udhëtonte me një jahtë nga Malizi në Lecce të Italisë. Ajo që grupi hetimor kërkon të mësojë është se kush është pronari i jahtit dhe në shoqëri të kujt ka qenë ish-ministri në këtë udhëtim. Pavarësisht përpjekjeve të prokurorëve të çështjes, ish-ministri është krejtësisht i lirë dhe me pasaportën e tij në dorë, që ju rikthye pas rekursit që avokati bëri vendimin e gjykatës. Trupi i pajeti një 34 vjeçari që kërkoi për vrasje u zbulua pranë varrezave të fshatit Nikël të Fushkrujës. Kejsi Hysa ishte denoncuar i zhdukur nga familjarët përpara 9 ditësh. Policia thot se ka shoqëruar një person të dyshuar, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. Banorët e fshatit Nikël në Fushkruj gjetën trupin e pajet të një 34 vjeçari që ndodhe në Arati për një vrasje që kishte kryer 3 vjet më parë në bashkëpunim me 3 persona të tjerë. Trupi i pajet i përket 34 vjeçarit Kejsi Hysa, i cili njihej edhe me emrat Elon apo Sahit. Ai ishte shpallur i zhdukur prej 9 ditësh dhe familjarët hodhën dyshime se ishte vrarë, derisa ditën e sotme u zbulua që ishte groposur pranë varrezave të këtij fshati. Mendohet se autorët e kanë keq trajtuar dhe më pas e qelluan për vdekje me një plumb në kokë. Policia e Krujës thotë se ka shoqëruar në komisariat shtetasin me inicialet HR, ndërsa ka shpallur në kërkim një tjetër me inicialet AT. Vrasja e tij mendohet se ka ardhur për akmarrje. Më 10 korrik të vitit 2015 në qytetin e Sarandës, Kejsi Hysa në bashkëpunim me shtetasit Enkelejt Hysa, Ajman Zyba dhe Ylli Reçi kanë rrahur dhe më pas qelluan me pistolet biznesmenin Edmond Theodori ose Mehmeti, siç njihen ndryshe. Pas krimit, policia publikoi edhe videon me autorët që largoheshin nga vendi i ngjarjes. Policia e shtetit i këshillon qytetarët që po përgatiten për pushime të marrin disa masa për të mbrojtur banesat e tyre nga vjedhjet. Mos publikimi i fotove nga vendet e pushimit dhe sigurimi i banesës renditen mes 7 këshillave të forcave të rendit. Në 6 muajt e parë të këtij viti janë shënuar afro 500 vjedhje banesash në të gjithë vendin. Nisja me pushime gjatë muajve korrik gusht është jo vetëm një moment largimi nga stresi i ngarkesave të përditshme, por edhe një rritje e rrezikut për grabitje. Në kulmin e sezonit turistik, policia u kujton pushuesve 7 këshilla të vlefshme për të parandaluar vjedhjen e banesave të tyre. Sigurimi i dyerve është këshilla e parë që pason me zgjedhjen e një personi të besuar për t'ia dhënë çelsin. Publikimi i fotove nga vendet e pushimit në rrjetet sociale konsiderohet si një rrezik i shtuar dhe si mundësi për të tërhequr grabitësit e banesave. Ndaj mos publikimi i tyre, por edhe i fotove të blerjeve të mallrave firmato dhe ato me vlerë janë këshillat pasuese. Këshilla e 6 ka të bëjë me personat që vijnë për të shpërndarë broshura. Nëse ata kuptojnë që askush nuk i tërheq nga dera, rritet mundësia e vjedhjes së banesës. Ndaj këshillohet marrëveshje me një person të besuar për t'i larguar. Kujdesi për të moshuarit është edhe këshilla e fundit. Nga burime pranë policisë së shtetit të mësohet se nga fillimi i janarit të këtij viti dhe deri në fund të qershorit janë shënuar afro 500 vjedhje banesash në të gjithë vendin. Sezoni turistik ka shkaktuar edhe fluks në pikën në kufitaret Morinës që lidh Shqipërinë me Kosovën. Në 24 orët e fundit në Dogan kanë kaluar mbi 20.000 persona dhe 6.000 automjete.
Bregdetit dhe temperaturat e larta janë të mjaftueshme që turistët nga Kosova dhe vendeve të tjera të dynden drejt Shqipërisë për të kaluar pushimet e tyre, duke krijuar kështu edhe fluks në pikën kufitare të Morinës. Vetëm në orët e para të mëngjesit të së shtunës kanë kaluar në doganën e Morinës në Kukës mbi 4.000 persona dhe mbi 2.000 automjete, ndërsa në arkun kohor të 24 orëve në pikën kufitare kanë kaluar mbi 20.000 persona dhe mbi 6.000 automjete. Ky fluks i lartë hyrjesh për në Shqipëri ka sjell edhe krijimin e radhave, megjithse autoritetet doganore dhe ato të policisë janë kujdesur të kryejnë procedura të përshpejtuara për të mos krijuar radhë të gjata. Por ky turist norvegjez nuk mendon që në doganën tonë ka shumë fluks, pasi situata në krahasim me vendet e tjera të rajonit është shumë më mirë. I come from Sandefjord in Norway. Vi nga Norvegjia, por shkoj drejt Tiranës në kuadër të turit tim prej 3 javësh në Europë. Është hera e parë në Shqipëri, por kam lexuar shumë për të. Është shumë e bukur. Situata e trafikut është shumë më e mirë se në Serbi apo Bullgari, sepse atje kishte shumë trafik. Por përveç turistëve që vinë në Shqipëri për të kaluar pushimet në Bregdet, fluks ka patur edhe në rrugën e Kombit nga emigrantët kosovarë që jetojnë në vendet e BE-s dhe udhëtojnë drejt familjeve të tyre në Kosovë. Elbasani gjatë sezonit turistik rrezikohet nga zjarret për shkak të temperaturave, por më rrezikuar mbetet zona turistike Kodër Krasta. Një tjetër rrezik për këtë qark mbetet edhe gjendja e mjeteve të zjarfikses, të cilat edhe pse janë në gjendje pune, janë të vjetra dhe të pasigurta për punojësit. Rreziku për zjarret në muajin gusht është më i lartë për shkak të temperaturave të larta. Kodër Krasta në Elbasan, e cila është dhe një zonë turistike, mbetet më e rrezikuar nga zjarret, por pavarësisht këtij fakti, zjarrfiksja në këtë qytet do të operojë me mjete të vjetra dhe të pasigurta. Makinat të vjetra janë në gjendje pune, por dhe siguri nuk ka se në tipësh në zonat e larta të pyjeve mund ndodhen ashtu. Por pavarësisht problematikave, kreu zjarrfikses thekson se i kanë marrë të gjitha masat për sezonin turistik, duke përgatitur edhe një grup të gatshëm për çdo situatë alarmante nga banorët apo turistët në zonë. Efektivat çdo moment janë të gatshëm, përveç turit 24 orësh që bën turnin e tij rutinë gjatë ditës, kemi edhe një grup tjetër të gatshëm që është ngatishmëri për të ardhur ndihmë dhe këtyre kolegëve për ditën që mbi zjarrin në përpyje. Për shkak të temperaturave të larta në 6 mujorën e parë të 2018-s, në Elbasan kanë rënë 47 zjarre, të cilat kanë përfshirë pyje dhe disa banesa, por pa shkaktuar dëme të konsiderueshme. Përdorimi i qesëve plastike të padegradueshme është ulur pas hyrjes në fuqi të ligjit për ndalimin e tyre. Pavarësisht kësaj, ende gjejmë përdorim të tyre. Ndodh që qeset që janë të lejueshme për përmbajtjen të shiten tek konsumatorët me një çmim prej 10 lekë për copë. Në pazarin e ri në Tiranë, tregtarët i kanë paraprir ligjit përmes fushatave sensibilizuese. Janë të ndaluara me ligj, por qeset plastike vijojnë të përdorin në tregjet dhe marketet e Tiranës. Pazari i ri parapriu vendimin të qeverisë, duke nisur më herët fushata sensibilizuese me qese miqësore me mjedisin dhe trasta të cilat ju shpërndan konsumatorëve. Tregtarët aty thonë se ka nisur përdorimi i qeseve të biodegradueshme, të trastës dhe të letrës në varësi të produkteve. Njerëzit deri diku janë sensibilizuar. Po duhet jemi dhe konshient që jo çdo gjë mund të bëhet direkt, gradualisht besoj se do binden ose do e vlerësojnë domethënë. Cila është qesja që ju përdorni? Ne kemi qesa se ta shpjegoj edhe herë. Kemi qenë çik konfuz te kjo pjesa sepse nuk e dinim se çfarë do përdorin, sepse janë artikuj të ndryshëm. Kto që shesin futa të thata nga përdorur gjithmonë letër. Do të thotë siç është letra bukës, këto kanë të veçantë, është çik më e fortë. Po ne që shesim kështu produkte të tjera, ullinje kështu. Ishte çik e vështirë, unë kam përdorur edhe letër me varak dhe nuk ishte e duhur domethënë. Tani përdorim të qesën që është që lejohet domethënë nga shteti. Cili është materiali qesës që ju përdorni? Ne sa ka fillu pazari i ri që është rikustëtu, kena përdorur qesë letra. A janë të sensibilizuar edhe vetë konsumatorët edhe ju për zbatimin e ligjit? Ja shumë të kënaqur për shërbimin që bëjmë në vetë qesë letra. Nuk e duhem plasmasën. Me këto që ke sheson që punojmë. Për sa vitesh punoni në pazarin e Rizuprit? Mbi 20 vjet, 23 vjet. Cili është aktiviteti juaj fruta perime?
aktivitete fruta perime edhe prodhime tjera, fiqe, gjëra kështu domethënë, thimi edhe artikujt e poçerisë këto. Jeni të hyrjes në fuqi të ligjit për ndalimin e qeseve plastike? Po, deri ditën e parë kemi vazhduar duke ashtu me ato qese dhe jemi shumë tamam me punë. Edhe klienti është i kënaqur bilet sepse janë gati qeset e cilësisë parë që kanë duke ndalë para 20 vjetëve. Është qese shumë e mirë. Por në shumë markete apo tregje të tjera, konsumatorët janë detyruar të paguajnë 10 lekë për blerjen e qeseve të biodegradueshme. Jashtë Kamrës, të tjerë tregtarë thonë se ka mbetur një pjesë e qeseve me cilët kanë bërë furnizim më parë se ligji hynte në fuqi. Sipas ligjit, nëse subjektet prodhojnë tregtojnë qese plastike, gjobiten 100.000 lekë deri në 150.000 lekë nga inspektorët në terren, por nga gjoba përjashtojnë konsumatorët. Përdorimi i qeseve të degradueshme është gjithashtu politik miqësore me ambientin. Mos përdorni këtë qese e cila do gati 300 vjet që të dekompozohet. Ashtu siç e parashikon ligji, kjo qese është mjaft miqësore me ambientin, është 935 mikron. Në kuadër të zbatimit ligjit kundër përdorimit të qeseve plastike, Ministri Klosi ka takuar edhe biznesin e këtij sektori për të kërkuar bashkëpunimin e tyre. Ministri Mjedisit tha se do të ketë tolerancë zero ndaj kundërvajtësve. Ministri Klosi ka takuar biznesin e prodhimit dhe riciklimit plastikës për zbatimin e ligjit për përdorimin e materialeve miqësore me ambientin. Në zbatim të ligjit përheqjen nga qarkullimi të qeseve plastike, është në proces hartimi i udhëzimit ministrit për të saktësuar disa elementë si procesi biodegradimit dhe riciklimit. Duke garantuar konsultime me grupet e interesit, Ministri Klosi paralajmëroi të gjithë subjektet që nuk do të negociojë për rastet e kundërvajtjeve ligjore. Një nga shkaktarët kryesor të ndotjes së Shqipërisë. Po ju kërkojmë që të bëni upgrade teknologjinë tuaj, që të shkoni te prodhimi i qeseve të biodegradueshme. Kërkojmë që nga ju të kemi edhe informacion nevojshëm që kush abuzon me këtë biznes. Kjo nuk realizohet që s'ka një dakordsi me ju, me komunitetin e ndershëm, që s'ka një dakordsi me qytetarët që s'duhet ta marrin ta përdoren. Ministri Klosi kërkoi bashkëpunimin e të gjithëve për të denoncuar mungesën e kontrolleve nga ana inspektorëve në zonat caktuar, bashkëpunimin e pushtetit vendor, prodhuesve dhe qytetarëve. Ndërsa ministri Aqato vlerësoi procesin e diskutimit me komunitetin e biznesit, duke shtuar se detajimi i ligjit do t'i vinë në ndihmë atyre për të mos lënë shtigje interpretimin në terren nga inspektorët, tatimet dhe doganat.